Instagramin, bëni follow që t'ju dali story direkt. Veç futuni rrini gjithë aty. Një javë kam janë nxjerr foto, video, gjitha se kam galeri me motrat e këtij unë, galeri. Edhe me këtë, kam galeri, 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 jo llafe varikari, galeri vllai, 100.000. Nëse mbyllet kontrolloni prapë në TikTok, Greca 11. Greca 11 nëse mbyllet. Bravo. Bravo. Nimo pillin e robëve tu, jo rob shim. Nimo er motrën tate të shifsha familje pill. Nimo vetëm, nimo ti të shifsha rob pill. Nimo ti e rob shim. Po të shifsha rob ngoj, ça nimo ti e pill motre. Rob shim. Më kap ti mu me sedër, ti e O rob shim. Me mbroj. Kam qef që ta me dalë, në njoni. Se unë të dish me ngis me në një, po s'po ngis me në një që duhet. A i kuptu se e frynë sa, e bajnë asha që shku. Kara, burë, si re, sha, sha, po në me ta. Or bish, po dalim më vdek familja, oj ka pështu klotit në Shqipëri, sa i shkon si pjell më tu mshef na për cepa, nuk del në herë me live hapi, më thon, që ku janë filan vend, s'del në njëri më mbrojt Shqipëri. Po dolën në njëri ta morën në Europë, në Europë ti thoja, kupton, unë jam pjell Jo, më jo se në, unë e mbroj. jo se rob të moda Ti më kap Ha? kur krajtë në Shqipëri më bro, se shati kur ai 10 minuta e kapin rob. O kam e kap atë, o, ata kanë për ta kap, po prit, ka për t'i ardhur, ka për t'i ardhur momenti vet. Shkret ti e po si, ke momenti Po çdo bani gabim, bro, po A se kupton? unë kom- Sa e unë- kupton unë e o ka rrojtje hongër si dajak. me foto O vdek familjare. familja e ka rret Dionis Biba, e ka rrem shkop bejsbolli, e ka myt, ka shku në rajon si pjell motre, i ka thënë mrapa atë të rajonit, hiqe videon, edhe ta lejm ta mbyllim këtë muhabet. I ka bërë dënësim mër pjellë robëve. A e të kuptu? A më të shimër, burr. A vari karistë burr që, e, u, u, plak, ai. U, kena faj ne si ju japim audiencë ty, ai s'ka bë gjë në jetë vetë mër plak, ai s'di me gjujt i shpull në motër. Tek shpull me ditë me gjujt. A e kupton? Ti e di shumë mirë në motër, shok për bashkë kishim qëtu, a e kupton si do shi marrë për Angli, shkova më të i shiva rob të marokenëve, rob qimave, ba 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 ba, i palosëm shpulla në grusha, ba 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 ba, i përzona. Fati jam i mirë, vari kajnë, se e majtën për sipër ata, dhe s'bona burgun. S'më qunë Shqipëri. A e do kuptu? A di e di. A e mërë kajnë, për që ka e jep këtë audiencë, burr. Rob të jam vdek familja u mërzita se unë nuk i kam shef njerëz si merren me foto. Edhe i kam vdekjen vdek familja. Rob edhe O, për foto shok, si shpërndar. o, ti ishe ta, o, qashe, ajo për i karisto plak. Ai mund të bëjë çfarë doje, mos më hakar ish, mund vjen një noti kush e fryn atë që i jep zemër, unë kam qef mu hongër me atë Po se kryesor. për kush Që më ky ka se e qa me rob ti A më kishe- rrotari. A e kishe, a e kishe, a e kishe në në fier me arresh këtu mshef mas policëve. O kar, po nuk e fry kush më rrot kare, po rrike e sha me rob ti o kar ata. Çdo minutë. E normal që kemi do të Mos më shoh. marr kare po, o, jo më jo, nuk është se nuk është se fry kush, po aty ti rre menja, a kupton se mund të ketë tani më Po jo krah. rrë rrë mendje, po e shoh e shoh çdo ditë me rob më thoje, se i shive rob. Po qa, si marr motrat në pjellë vari karin, vari karistët o burr. Qa shi ato rob. Mu vje zora si kam ca janë ca lushnjarë, sa çuna si i kam njoft në burg. Edhe e kanë pas në herë ke lokali që është unë vje zor për aty me kushaj, këtë pjellë rob sha kupton vari karin. Kam hasi i ngel hatri aty se e shaj me gjithë forcë të dushëm, të shaj gjithë lushnjarë. Ose më ha kari ish mu o bish. Kush e ba vetin ja qita në rob të shtëpisë. Po ma së rrimë u bërë ta që i shirëp, kuse rresh atëherë aty në fier vari kaj, du më shef mas policëve, si pjellë rëpsh. Vdekt familja mor, o zoti më qof, më burg ma mort zoti jetën, ka qenë tu arremër, ka hi mes, ka hi mrapa policës si pjellë motre, ka një polic, ka qenë tu arremër, se ka lënë ose i shoku jem. Rob te motra, se ka qenë miqi shokun tem ky te burgu, ka qenë tu arremër, ka i si pjellë motre tu mshef. Ora ka rret Dionis Biba më vdekt familja mor plak. E kam takuar unë Dionis Bibën, e kam mbyll muhabetin për veten teme, ka thënë ky shajt kot, a kupton po ke drejt vëllai, kam kërku falje, ai të kuptua. Një sekondë ta shoh Instagram. Se nuk dalin story. A jeni gati gjithë? A jeni gati ajo? Futuni. Futuni oni pastaj jo e hodhe jo se hodhe o robqim o motërqim. Po e postoj direkt tek ton, nga foto do postoj videon më mrapa. Po preja 20 minuta. Veç rrini gjithë te Instagrami, gjithë, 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 gjithë tash një sekond. Tash se do ma mbyll Instagrami, veç bëni follow. Veç bëni follow, gjithë, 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 gjithë. E, ce, ce. O Xhemal Luka po ta qi motrën unë o pill ropsh. Ta qi familjen në pillun e ropqim. Ta qi familjen në pill o ropqim. O bo bo. O çuna, po mu myll live i TikTokut do futeni gjithë te gre. Sorry TikTok, please, sorry, sorry, don't close my account, please, don't TikTok, please. Mos ma myll me qifsha, rob, sot jam nxjerr foton e robqirit, mos ma myll qifsha, motrën pit. Plasi kari, po e my, o çuna, bëni follow gjithë, bëni follow, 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 follow. Shifeni robqirin, prit ta shoh sa veta kam pastori. 10.000 veta, o çuna. Kjo se si tregojnë në burr, se e lejnë me marrëveshje, thonë vari kaj, mos bë denoncim, nuk nxjerr në TikTok. Vari ka sa burr. Pa vari karista jo o bish. S'dje ajo shok, o edhe mu më rrejnë, po none moti i dorë ja kthej herë, o bish. Të s'kthejnë as dorë, o plak. A i të kuptu, të s'kthejnë dorë që të keqe kanë. Që këto që të keqe kanë. Bari karistat. Leo Masi se ka rremër, po se Leo Masi se ka ka. Leo Masi nënë më të më ka po bje, ka thonë vdik familja, vetëm mos ja gjesha mundësin, mund e kapsha pa ja qirë, rëpë si ja lem. Jo, mo, gabim ka bo pas që ka thonë qashtu Leo Masi. Kujt? Gabim që ka thonë qashtu, se ka shku ka takue e ka dalë në video me të ka rri. Moj, po mirë ka dalë ka rri, po të një leti të rrin, e kupton edhe të pi edhe kafe në të qinë anën të vetë mrapa. Hajde, shoku, hajde, që kja qinë në rëpë me të seni. Që kja shkërdhi në rëpë. Edhe me, edhe me, edhe, edhe me, edhe më ka merr me foto familjare. Po vari markajnë se Medi të vari kaj nuk bëhet më Medi o plak. Medi qaj që kishte i rrof trupi që ka. A kupton e moda jakun. Vari Ricardo po Edhe sa më përshima si i përshin një vogël, vinë të shkujnë të shëshnu, pidhat e motës krejt shkush në aty thonë që hedhja fotot familjare, hedhja. A ju shifsha rob juve publikus. Ju komentu sa Ah. më për O, shima, lale, ja kam u u bëjnë shkërdhefsha qatë unë, rob mos ku i ma keni mor pidha A di ku e kam, unë, o Or bish? motër A di shima, ku e or kam? intriganta pidhe ropsha, or shqiptar pidhe ropsha, u A shifsha di ku e rob, kam si unë? po O, rob. o bandit, o bandit, lej këto o bandit. A di ku e kam unë? Unë e kam këtë në një që mund të ma fryj atë në një që më vjen si gangster, dole ta morë në Europë, në Gjermani, në Francë, ku jam unë, edhe thoj, hajde rrike unë, po të erdhi fare. Shime ti ai shkoj as i shkoj unë. Po si ja kam shqirë, mi u gjujt drejt për drejti, sikur gjujt ditë për ditë shqiptarët njëri tjetrin që do na për arab, edhe se rrugë ku shkojnë për atë punë. A kupton se rrugë ka në shteti. Po ty në vari kaj, mos këto na kanë dhënë famën prej këty me qim pidha që as bëjmë, na ças mundem me bë këto prej xhelozisë. A kupton se bëjnë xheloz, thotë i kena dhënë famë, thotë tu qi pidha të bë pidha, vari kaj. A do kuptu? Se le, nuk e mbron Lareti, nuk merr Laret Agjia me varikarista, o plak. Laret Agjia ka tjera plana, plak, është tjetër nivel. Ç'ne Laret Agjia me varikarista? Qive motrën pjell. Lareti ka tjera plana, o plak, ku është Lareti, ku është? Kjo varikarist TikTokur. Do merret Lareti me varikarista TikToku. E ka lart si ka të veta. ai. Janë ca tjerë, ca tjerë, a kupton se mund ta mbrojnë. Si i rremenja. E, ha Martin. Gjele të jesë makinë i shive rot, a di në, në Amerika. Po çështu, unë veç veç makinë vërnim, nëse kam frikë mos bëjnë atentat. Ah, e bëllë ti si puna gres, zyp direkt makinë ik flak. Na ka po zoti res. Mos o marr me to ti. Mos o marr me ta, po çaj hyna për drejtorit në Se i ma me ta me live o bish, veç e merr cash o bish, me deshta mi thonë nuk më pëlqen ky gjest, s'son tjetër. Po Ai lënë bën ja çfarë marr do, nuk- vari kar, ti rrit audiencën e gomar. Qa budalle je. Pa ai që të punë ka më, po s'ma ka i pret punë nën në motër. Thjesht, a kupton isha te Eli, e më vjen i noti se kush është tani që mund të ma fryjë atë mi dhon zemër me shaj, se unë e kam qef ai që e shon, ai që e jep zemër ta shaj unë. Edhe ta morë përsipër atë. Ha? A do në Ah. Unë kam qef ai që jep zemër, du ma shaj, Po, bie. se dole të thoja, hajde në Europë se do të mbroj unë, a kupton? Edhe dole ta shoh mjera mbro. Ata kam qef, unë, na ngjove. Po po s'janë Palermo gjestet mia mosha të bish. A e ka se ka marrë stilin e klevjes e borë, se çto po të klevja, nxjerr të njerëz në live kosha të pa të bë. Kja marrë lushtje. Sy ma me të më vdek familjon ma me që ata. A kam thonë sy ma me, me Gucci, s'keni pa. Sy ma me ata, e amerikanist. S'ka me 500 vetë do ta shqipnin live. 500 veta, jo më shumë. Prit vetëm për, për, për ca ditë. Për ca ditë. Vetëm dalin në njëri ta morë për si, për çfarë duhet që ta bëj. A të merren gangsterët me atë më vdek familja gangsterët që janë çuna taman e mojnë. Ju s'ja keni idenë, rob te mo po kam nasha zoti kam ju qu. Janë lokal, ky është lokal, a kupton? Lokal bobash, rrin si pidha në ato që shtu i thënë Gres i kena bëj porosi ke lokal, edhe aty ka çuna boba, ka vojza super pidha, edhe e shofin a kupton, të bë porosi këtë pidhë ropshin, të shku të mor pije. E maj si varikars, kaq. Më plasi kaj ku zysha, mu po më ha kaj ke zysha. Pa më vjen inati se një mund do djalin e uje, por vari kaj. E qojnë për cigara. Po, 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 po që e motë stresi, or të fol me stresin kamer, ishin në Itali, ku shof grese me tabak të pru kafe, si pjedhë ropsh. Qa rop qimi, si si vjesar. Shof grese unë të pru kafe, vari kaj. Na shumë kishe në rastësisht, a kupton një herë. Shof grese nuk të pru kafe, kujto ti se pa pjedhë në stresi, jo, por, thotë e vari karin, thotë ta maj si varikarist. Talli kari me ta. A të më kërku, a të më kërku Eli, s'ka faj e bu. Dhe të me shku rëp të mos, dhe të mi bë fundin çunit, a ikim o çuna? A? Hajde ikim gjithë ke Eli, rëp, hajde shkoj ta ndihmojmë ata Aurelin, por se më hangre byë, tha. Qa thot, qa e ka Laertin, po, Worst përzihet Laerti me këta varikarista TikToku, më ro bish. Laerti është tjetër nivel, o plak. E kam pas që aty nënë e motër në Drenovë, as më ka qua ber, as i gjo, shoku, ai ka jetën e vet, o shoku ka problemet e veta, ka burg me bë, do rrit merret me gresa, me varikarista TikToku. A jeni të rëzi, o kara. Qa thoti ku Laerti, a kupton më qiellit, gresa varikarist të bë kafe, a kupton stresit. Qia rëp. Ika çuna, hajde kalim ka Eli. Ika çuna, ju rrit zoti, hajde kalim ka Eli, a kupton vari kaj. Po qa merë, nuk e shif di mo, nënë motër, më live me mu gresën. Gresën të përfunoj me 500 ve. Unë kam sa strategji tjera, sa ti marri do punë. Edhe të shikoni live-in do rrisi pjellë nënë, vetëm me 10.000 ve që shtu, të nejtë kot, a kupton mi pjellë, pa fol, pa bo. Vetëm të nejtë me pjellë qështu pa fol, pa bo, e të do thojnë, o zot, do lutën, o zot, o zot, ishalla fari bje në burg, se na kalon pa audiencë, o zot, amin, tu lut. A i të kupto, ja vari karis lushnje, i ke bëj kafe të stresit, që i fsharëp në pjellë, edhe ato ganga që të marrin ty edhe gangsterë në Shqipëri, jena, ja ka akaunti këtu, lokal boss është vipash, kanë marrë këta privatësinë aty, a kupton? Ke zona VIP-i, VIP-ave, edhe Gresa, e, çona më apo na bëj porosi atje se s'po vjen e kamajiri, po vano, shkon Gresa si pjellë rrofsh, vjen me tabakinë si motorqim, e ato e po gjithë bobat e tjerë aty, super kardinal pjella. Gjas ma kena këtë vari karisin e TikTokut, e majnë për vari kars. Po pse e sha Klajdi mër ta qif Klajdi motrën ty Ta qif familjen ta sim Ta ka qif motrën bloka E jo çuna hajde ikim këtë ka El Parupi E hajde ikim këtë ka El rëp të motrën Hajde çuna gjithë basë vari kajnë rëp Do të mi bë go fundin Do të mi bë go fundin Hajde ju rrit zoti gjithë Hajde respekte.